Lazarati dhe lufta kundër krimit të organizuar ishin dy prej tematikave kryesore të takimit prej 40 minutash të zhvilluar mes drejtorit të policisë së shtetit Artan Didi dhe homologut italian Alessandro Panza. Drejtori i policisë italian u shpreh se do të ketë një thellim të bashkëpunimit dhe monitorimit nga ajri për gjurmimin e parcelave të lëndëve narkotike si dhe transportin që bëhet nëpërmjet detit. Ne do t'intensifikojmë këtë lloj kontrolli. Policia shqiptare po kontribuon për të ndjekur iniciativave të monitorimit që janë zhvilluar me shumë sukses. Duam të zhvillojmë rezultatet që kemi arritur deri në këto momente, një thellim në potencialin investigativ, por dhe gjurmues. Kontrollin ajror do ta zhvillojmë edhe nëpërmjet detit. Si pas drejtorit të policisë shqiptare Artan Didi, për Lazaratin po përgatitet një plan konkret, por aktualisht mund të flitet vetëm për kufizim të trafikut dhe jo për nxjerrjen nga harta e kultivuesve të hashashit. Që do të vazhdoj me intensitet më të lartë në forcimin e luftës kundër krimit organizuar dhe sidomos në trafiqet e lëndëve narkotike. Dhe pa tjetër që në këtë sfond, në këtë tematik, Lazarati është gjithmonë i përmëndur dhe i trajtuar. Planet po bëhen, janë në zhvillim e sipër. Patjetër dhe në Lazarat janë duke u forcuar masat e policisë për të kufizuar këtë trafik dhe më pas pasaj do të shikojmë masa më të thella. Artan Didi u ftua nga homologu Panca për një vizitë zyrtare në Itali.